deputetët nuk mund të kompenzojnë më shumë se 2 komisionet, që në këtë rast kjo duhet jetë e parapame në buxhet. Unë kjo është komisioni i tretë. Për vete e di që nuk mund të paguam, edhe është e rëndësishme që të gjithë ta potencojmë në planifikimet tona. Puna që bëhet nuk paguhet për te 2 komisionet, me sa di unë është rregull. E dyta është cilat kanë qenë tarifat që i kemi aplikuar se më ditjet për ekspertët, të definohet qartë. Edhe e treta, nëse ka mundësi, cilat do të jetë varësisht prej planit punës, ne mund të kemi, duhet i parashohemi edhe sa shpenzime. Sa i përket ekspertëve, këshilla e më është që të kemi pak më fleksibil. Sa i përket kozgjatjes së angazhimit, sepse përndryshe një rekomandim nga hera e kaluar ka pas ca sfida, për shkak se tarifat kanë qenë pak të ulta dhe ishte i vështirë me gjithë ekspertët. Unë mendoj që të paktën duhet jenë 3 pusha si auditori, jurist dhe në pushën e prokurimit që në veçanti është kjo lëndë specifike për çështjen e prokurimit. Prandaj, unë nuk jam i mendimit që të ketë 2 ekspert, por mendoj që duhet të jenë 3 ekspert në këto 3 pushat cilat edhe do të na hynë në punë gjatë procesit të këtij komisioni. Sa i përket rezervat shtetërore, nuk shkohet me prokurim publik, dihet ligji që është përcakton, edhe është shku me negocim, por jo me prokurim publik. Dhe këtu nuk besoj që nashtin, nashtin diçka që në ndimon eksperti prokurimit publik.